Tëndëruar shikues, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mi mbrëma dhe mirë se pëtakohemi. Jemi në emisionin në rruga ndryquar, emision kjo i cili transmitohet gjithë të ajtë mbrëma drejt për së drejti në televizionin RTI, së dhe në faqën e hoqës Dr. Shefqet Krasniqi. Jemi zbashku me hoqën e ndëruar për të diskutuar tema të ndryshme, si edhe hoqëa do t'ju përgjigjet pyetjeve tuaja që i keni për të. Hoqë, assalamu alaikum, e mirë se na jemi. Aleikum, assalamu, rahmatullahi wa barakatuh. Të ndëruar shikues, ju bëj me dije se linja telefonike hapën nga ky moment, ju mund të kontaktoni me ne nëpërmjet numrit që ju shfaqet në ekran, duke na telefonuar ose duke i dërguar pyetjet tuaja me mesazh në Viberin e të njëjtit numër. Hoqë, derisa të kemi një telefonat në linjë, ne po fillojmë me leximin e pyetjeve që na kanë arritur në redaksi dhe pyetja e parë për son të thotë: Selamu alaikum hoqë, ndonjëherë nga lodhja, e shpeshherë thotë edhe nga përtacia, nuk i fali sunetet. Dhe kjo thë ndodh gati çdo ditë. Diku e kam lexuar se Imam Ahmedi ka thënë: "Ai që nuk i fal 12 rekate sunet brenda ditës, është rob i keq." A është vërtet dhe a kam gjunah për këtë gjë? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falendrojm Allahun e madhruar. Salavat dhe selam pejgamberit të bekuar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Familjes e ti, shokve të ti, dhe të gjitha tyre muslimanëve dhe muslimanëve të cilët e kanë ndjekur dhe kanë pasuar rrugën ati burrë të madhë dere sa dhe kësaj ditë dhe ta të cilët vinë pas nesh dere në kiamet. Pastaj, ne si musliman, farz, dëtërim, obligim, përsej përket namazëve kemi pesë, kohë namaz, e që janë dy rekate të sabahut, katra të drekës, katra të iqindis, tri të akshamit dhe katra të jacis, e që bëjnë gjithsej të 17 rekate. Këtu janë farze të prera. Nuk ka asë një asnjë dyshim rreth kësaj, nuk ka asnjë mos pajtim mes ulemave, dietarëve islam të hershëm të vënshëm. Për pas farzeve, ne si musliman kemi edhe sunete, farzet e kemi prej Allahut. Sunetet e kemi prej pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam, për atë dhe quhen sënete. Quhen sënete. Janë prej pejgamberit. Zoti ka dashur që për pas farzeve me na legitimuar edhe sënetet në përmjet të cilave ngritemi shumë të Allahu. Ngritemi shumë. Pra, kërë falim farëzët, borqin e krytu. Por, dojnë a halema shumë, i kemi sënetet. E preja saj që ngritemi të Zoti shumë, është edhe, janë hadithet shumë të ndërtu, hadithi pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, i njohur, men thabër ala thente i asharët e rekaten, fil jumi o lejli, ben Allahu lehu bejten, fil gjenne. A i cili ben sabër dhe i falë, 12 rekate, brenda natës dhe ditës, ka për tja ndërtuar Allahu një palatë në gjennet. Që janë për qëllim 2 rekate sënët të sabahut, 2 ose 4 sënët të drekës, bën 2, bën 4, 2 rekate sënët të akshamit, dhe 2 rekate sunet të jacis. Bëjnë 12, a nëse fal drekën, sunetin e drekës të parën 2 rekate, besin 10. Dhe kemi transmitime, variantat për 12 edhe për 10. Ta shi ma gjena, robi me fitu katë shumë, një prej të mirave, se kalë të mira tjera, ta ndërtonë Allah një palat në gjennet.
Senetet janë dhurat e madhe e Zotit. Me mërë një krahëzim, tek pasuria, që kemi një obligim, kemi zeqatin. E që në një pjesë pasuris, si fjalla vije, trektia, paratë mbledhurat, kursyrat e tjerë, është 2.5%. 2.5% në 100, 25 në 1.000, 250 në 10.000, 2.500 në 100.000 euro. Ta shë imaginët 100.000 euro, 2.500. Ata që ka 1 milion, i jep 25.000 euro. Ai që ka 10 milion, i jep 250.000 euro. Po 250.000 euro në 10 milion, janë sikur se një, që më thonë, në një gjikim të madhë qaj, të madhë, me marë pi një qaj të vogël që ty. Ose së përdi një anë të madhë në gjilë, e me marë të një lukë me përgusht, apo asë lazia nuk e zi. Që hargjove, se le shaj. Por me gjithate, rapt Zotit kanë dëshirë vullnet me dhonë sadaka. Dhe avë ka qilë diren i madhës satë. E jepin farzin, zëqatin, për edhe jepin sadaka. Lëmosh. E sadakan pastaj e ka të përgjithshme. I jep të afermeve, i jep të hujve, i jep të pasurve, i jep të varfëre, i jep shtresat të ndryshme, të gjithve jep. Sasi të caktuar, personave dhe llojeve të njerëzit të caktuar. E rëndësishme, Allahu i dha hapësir njerëzve me sadaka më ngritë shumë. Edhe tek namazi e njëjta gjë. Për pas 5 kohë namaz, farz Allahu në ka legitimuar edhe sënetet me falë. E qëra ka të rëgu pejgamberi që është me falë, dhe sa me falë që të cekë më herët. Tash, lënja sëneteve, lënja sëneteve dalën shumë, prej lënja së farzeve. Lënja një farze, pa arsye, mund të kushtoj robit, me dënim të dhimbshëm. Me dënim të dhimbshëm, me vuajtje shumë të mëdha. Lënja një farze, mund edhe të nxjerr robin prej feje krejt, se që mendojnë disa ulema. Lënja një farze, pa arsye, mund të shpije robin në hidhërim të madhë të satë, me hidhëru Zotit. Pse le namazin për arsye? Andaj nuk është qështja të këfarzët, a pëdën a nuk pëdën. Duhet me dashtë edhe pikë për fundekin punë. Pra lënjen e farzëve nuk duhet të diskutemë së limoni, temë në vetë. Lënja seneteve dalën senata me ditë me lënjen e farzëve. Për ata të gjithë lëmatë, kanë thonë të hershëm dhe të bënëshëm, se lënja senete nuk e nëzirë për dini një riu. Lënja seneteve nuk e që nëzirë në një riu. Nuk dhe në kofër një riu. E pastaj, kjo e përgjithshme. Por pastaj i kanë klasifikuar, i kanë rënditur, kanë thonë. Ai cili lënë sënjetin për falë, ose është e lënë shkak angazhimeve, lodhjes, gjumit, kohës në ngushtë, smundjes, dhimbjeve që i kanë tërpë, kësë ka dertë. Kënë nuk ka dertë. Sigur se rastet që atë cekë me heret. Kënë nuk ka dertë. Vetëm se se vapës e në merë. Por gjëna nuk ka. Të këptuhemi për përseris. Nese, për shamull motra tona, nana tona, gratët tona, kam fëmijë të vegjel, dhe nuk bë bukën në kuzhinë, i përëdëm e saferë,
ose është bërë pa qef, i këthimi që u shkollë, ka në rëthinja për shkollë dhe mi bo, boke, me rahatu thmin, ka më qëkuja në rata, e falë farëzën, tasha e parashtërë një pytjeve të vetës, a bërë më të me o zëtë me lasë në jetën, se s'pa kom vakt, ta këshamit, atë që njësa, dërikësa, po banë, e la me arsyje la, ose ka mësafer shumë, dhe i dohet në ratës 24 orë, fjallar jetë 24 orë, po ta në kohën menajt në kozhinë, dhe ku dje kohën namazet, dhe rejka i qenia, akshame, më barët kërë ka darken, ajo, sa të mërët me falë qatë farës, në regull është, ose ta qene për puna, në shkollë, në arsim, në për kompani qytetit, kompani private, dhe në zë namazit dhe rejkës, në punë, namazit qindis, i qindis dalën shumë, sepse sëniti qindis është i nivellit i rangët më të ullët, dhe sa sënitet e vakteve tjera. Pra të marëm të drejkës. Valani falit gjithë falin edhe të rëqate, 4 para, 4 farës edhe 2 pas farësit, 10. Për falë 10, po këzët një nuk po të banë halal me falin punë 10. Kjo për thëtë në tepili me falë farëzin. Se ti falë 10, për të në të jashtë në sa, edhe një kohë sa 10 tjera, kada kadal atë, të ngrejt e spija atë, të kada kadal, e nuk ka kohë. Jo. Mëse hinë njerit në hakë, falë e farëzin. Andaj nëse është në punë, shkollë, është në detyrë, është në kabinet, është në zyre, e falë veç farëzin. Se në jetin e falë të shpija, që të kohë cëllat qëllan. Se nuk qëllan pasko namaz të shpija. Në punë, për qëllan ndo një kohë, një apo dy. Pra, e para, nëse lënë se njetet me arësyje, s'ka gjatë keqe, nëse lënë se njetet pa arësyje, por, e dinë që kanë 5 se njetet, ama thëtë nëka kanë rangën e farëzit, e tybe, pa pritejmë dhe me lavë diqka. Edhe se përhanë Allah, tonë ditën e falën e sinet asë e falë, a tonë javën e veç farëzit. Ky person, kanë thanë në lëmatë, nuk hinë gjënë na, por është naqësën fiddin, është dëpsi imani tine, ka paksu dini. Tekstualisht atë imam Kortubiju kështu. Imam Kortubiju. Në komend hadithit, fëmën rëgjibën sënëti, felejse minni. Pra, dini është zbet. Dini është të. Loj dytë, loj tretë, me bo me ilanë për arësyje, por plës kësajna, i nënqman. Dhe që ka mërë punë e sëniteve veç, që ka mërë është punë e sëniteve? Fali vla, pas ko farës namaz dhe më së ladhë, korë më së falë sënite, zbesën e sënite në heqë, me pas bërshin e këshë obligu Allahu. Ta shkë është fasik. Kjo është qaj që ka thonë që ka lezu, ty është të ndjohë shqipë për pytja? Po, ta kam të gjuzi, ma Ahmet i ka thënë, aj që nuk i falë. Po, për të fëtë fëtë pjesë e fëmët, është gjunasarë. Ja, nëjshë ke? është, lezu. Të shërëdhe një herë që, është robikes. Robikes. Pasik, pasik e bje kja. Robikes, po. Po, pasik. Ki bje, aji cili i lenë sënjetë duke në nëqmuar, është fasik. Ka mundësi, runa zëtë, pasaj ka mundësi me të i kalu këtë randë fasikot, me dalë për i fejë i krejtë. E që në këtë grupën e fundit, futët aji grupa për fraksion të quajtur kur anista. Nuk përdi e për shqipte mirë në gjërë shqipe, Kur'anista, po këndo një shprejhe tjetër. Kur'anionit, në gjërë në rabë, Kur'anista, të cilët e besojnë vetëm Kur'anin dhe sënjetin e hedhin që atjen në dojmë një për te.
Allahu na ruaj. Argument që Allah Azza wa Jall nuk na dënon neve nëse lëmë në ndonjë sunet apo shumë sunete, por të i besu që janë hak. Kemi hadithin e Arabijot, Beduinit, i cili, kër e ka pi pegamen një Rasulullah, të regëm qëka më ka obliguar Zoti mua nga namazet. Ja Rasulullah, të regëm informëm, hadith është muslimen, në tjerë, në koleksion e tjera. Ja Rasulullah, më informë, më të regë, qëka më ka obliguar Zoti mua nga namazet. I meqëmaj, pasë dhe qëkollë, asë një dhe qëkollë. I meqëm, shfrëzo për i të meqëmit mërë diqka. E ki pejgamerin për para mërë për i tina. Këtë aja, Rasulullah, pa me të regu mua, me qka më ka obligu zotimu se përket namazëve. Tha, Allah Azzaw Gjell të ka obligu me 5 kohë namazën ditje. 5 kohë namazën ditje. E ma shumë, Tha ma shumë jo, illa në të taua, përpas nëse dënë ti, vëllënëtarë. Ja, Rasulullah, për të regëm qëka me ka obliguar Zotin nga pasuria, zëqatin, tha. E ma shumë? Jo, illa në të taua, përpas nëse ti dënë vetë. Ja, Rasulullah, të regëm qëka me ka obliguar Zotin nga Ramazani, nga gjërimi të Ramazani, veç. Ma shumë, tha ilen të tava, tha o Allah, asë shtaj, pa asë pakaj. Që të kom e nej, që të kom e rujt, se shtaj. Ava dhe pakun, nuk e pakaj. Edha fjale nej, edhe këtë shpina dhe shkaj. Bedoj nej, i shkretinës, i malsis. Kura këthe o shpina dhe shkaj, apo nësë më shkun në fund veta, në vendanimin e veta tje, pejgamberi, alejhi salatu, vesselam, i tha shokët vetë të cilët ishin prezent. Aflaha in sadaqa, ka shpëtuar nëse i përmbahet kësaj, nëse është sinqert premtimin e tina dhe i përmbahet premtimin. Andaj, këto ulemat kanë thonë se, këto e shtyllat e dinit, këto e cek, pasko namaz, nuk e cekën ma shumë. Nuk mundë e nemi bo obligime tjerët se ka bo Allah, por, janë sënetë më e kede, janë sënetët forta, nanën tjetër, të cilat të ngritin shumë të i madhin zët, ama nuk qesin për i dinit. Nuk e kja gjëna që ki lënë në namazit. Pra nësë helen, shka këtë dëmilije, përtacija, angazhimi, lodhja, s'ki kohë tjeri e pa qefë tjeri tjeri, se ke gjëna pa se vapski. Naksën fit din. Nëse i lënë, s'ka të keqë kur gjë para, e dyta nëse i lënë pa arsyje, Nëse i lëndë sënetet nuk i falat të këtu në dënja, po shumë për i tyne, por nuk i arsye, veç thjeshtë i nënqman ka pak, në ndërsan. Kjo është naksën fiddin e dyta, para në regullë, kjo është naksën fiddin, të parën sevap s'ki, po gjëna s'ki. Këtu nuk e gjëna asë sevap, ama është naks fiddin, është dëpsim i manit, është paksim i fesë, zbehi i fesë. Edhe treta, Runa zëtë, nëse i lenë sënetet duke i nënqmuar e nënvlerësuar, duke thonë, qëka kjo sënete? Qëka është sënete? Më këndisht Allah në kështë obligun e me falë ma shumë, mësë në lëmë të sënete, kena Koran dhe më jaftan. Kjo është fasik. Allahu në ruajt, fasik. Dhe më thonë gjenahqari madhë. Fasik, i bije gjenahqari madhë. Allahu në ruajt. Allah së rëbles, kemi telefonatën e parë në në pritje, inkuadrojmë në studio. Salam aleikum. Aleikum, salam. Urdhërani. Pikë sporë e përshëndes Hoxhën, edhe juve. Ju falem delit. Allah ju shpërblef për emisionin. Amin edhe juve. Edhe Hoxhën e ngëj shumë mëti, që së dijes vetë që soa më shumë mëti e ngëj. Edhe më ka përqyjë mas shumë të gjithë për krejtë të lorëve. Edhe kam një kërkes për Hoxhën. Po, për jo të qojmë? Kisha pasë dëshirë se njëta në Gjermani. Me të pejtë 25-et e anina jëmë në 10 orë, jëmë 2 avë ditë përshimë në Kosovë. Kisha pasë dëshirë me omër një darë këse na i drejkë me Hoxhën që ka mundësi. Se nështë ta e di që edhe kohën është i shumë i ngarkumë,
thjesht vesh mbrana mundësive. Në rregull. Faleminderit. Faleminderit për juve. Allah ju ruaj. Faleminderit për telefonat. Tarroç. Kjo është kërkesë e shumë shikuesve tonë. Jo, tu tash këtu do më marr ku mu Allah po dhe çam thot që tash këtu mua. Çfarë detyrë më lyp, çfarë kërkesë më parashtron? Por megjithatë edhe këtë kam vështirë më realizoj këtë, ta them vërtetë. E kam vështirë sepse kërkesat e vllaznive që janë në Kosovë, po edhe atyre që vinë nga jashtë, janë shumë të mëdha, edhe është e pamundur për mu mi përgjigj të gjithve. E ta është mi përgjigj disave, disave jo, për apo është jo e hishme kje nuk kanë regull, për pas kohës, që kam shumë përkufizuar, po nuk më duke të hishme, edhe se rrjedhoj shumicën absolute. Nuk e kam e be, natyresht, jo, Zotë më salasht, por shumicën absolute të kërkesave, të vlaznive, të cilet, vinë nga diaspora, për me humërë, dreka, dorka, në shpetyna, në restorana, këtë diun i refuzoj, me keqardhje. Me keqardhje. Për disa arsye, kresoria shka kohë, pa nanën tjetën e se pra i përdigjim njanit, e tjetëre tjo, është një farloj diskriminimi, një farloj dalimi me zlaznive, e atentant të mitë, ta një du, edhe i du shumë. Kështu që ti ndëruar, Allahu të dashtë të trojtë, të dhojtë bereqet, të mërkurëve, në gjenive, në gjamin e madhe, në tefsir, në gjeratën tefsirit, pas në mazët të jacis, vjena të fa jacin, nga një ders, e pas të, inshallah, mund nëse gjimë kohët, nëse s'kem du një obligim, pim në e kafa që të inshallah pak rrim, e përdar, Zotë dhojtë bereqet, e shnet, e të shtoftë mirat. Amin, hoqë, Allah është shumëleft, qësë shikusit ta, ndezrit dhe motra tona, kemi një telefonat tjetër në radhë, në inkuadrojmë. Salam alikum. Alikum, salam. Salam alikum, edhe imë dhe. Alikum, salam, urdhërani. Të kështë me pytë hoqën, zoti më afoni vojzë, dhe tash edhe është të nasin po përdo që një që duhet në thirë një kurban, edhe në bosë që asoj në abon me dhonë sa të konë bosë të vlerës të kurbanit, për shambull të dikush që s'ka ose të alil kastrofi, se të dikush apo është të të mëzëshme në më thirë kurbani, edhe a duhet më shpërndo, apo qysh është kjo pjesë. Në regullë, fajnë dhe shumë për telefonatën, zotit ruajt. Edhe ima. Të rrhoj, Allahu, të rrujta të blatë, të bëhës të bëftë hajrit. Këj ndëruar e tha, qysh është të kënin popull, tradit me prej një korban. Nuk është qështja traditës, të për është qështja sënetit pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam, simbas shumicës e ulemave, jo të gjithve, simbas shumicës e ulemave, thërje e një kurbani për vajzë është sënet. Në ditën e 7, 14, 21, 28, e kështë në radhë, gjithë 7 ditë. Por nëse nuk për 7 këtë ditë, sepse mund bjene hanja, ta një dhjona se nej djeldje, ta një mëse bjene, mëse mërkurja e premtë, të këtë ditë nuk të përshtatër, nga se i ati në diaspor, për shambull, sënim lidh njerëzit e, a ne, bënë vikend, nuk ka dertë, e bënë vikend. Dhenja, zavëndësimi e akikas, që ati kurbane, për vajzë, zavëndësimi ti me lekë, me para, me dhanë sadaka të varfërëve, është i papranushëm. Nuk zavëndësohet me sadaka. Nuk zavëndësohet. Për ta shëruar më mirë, bëjmë një krahazim, masi që është qërë këtë për kurban, kurbani i Bajramit.
që njerëzit kanë shumë probleme me korbana, veçanti këtë zaman e fundit, ku e në që pesh, një pjesë e madhe popullit tonë, ma gjithë fukareve, e përindelen, dashinja që janë komplet, nuk e hanë. Edhe vetë vetë ju pas e parashtrohet pytja, a bënë, mas me thirë korban heqë, për parët për korbanit, vlerën e korbanit, me dhënë sadako fukareve. Përgjigja është jo edhe 1 milion jo. Jo edhe 1 milion jo me 60. Nuk për. Të mund jep sadak, po korban s'ke preje. Sevapën e korbanit, harraje. Harraje. Edhe tek lindje e vladit, thyre e korbanit për lindje të vladit, të mund është manë sadaka, për sevapën e korbanit, harraje. Andaj dhe të me prej. E mishin jep e sadaka. Ose është bëni gostit e shpia, dreka, darka e thirë, me që shoke, familjare, familjare të e grosë atje, sepse ka shtu e motar bje tyne, kjo mes e tyne, dajt. Po edhe në këtë anën tjetër, lazën e lakët familja jote, mi bëtë dy familje bashkë, me bëtë një nej, veç granimi, veç bërnimi, ose në vend, që shtu është bënja, kërësoria, është që njërës bëshqim, ose shkep e krejt në kakë, të kje që edhe me shkep krejt, me shkep fukarav, a më kërbanë dhe të me prej. Jumë një obligative më se mërë farës, po dhe të me prej, po të afion dhe të me prej për balë, po, sadaka nuk mund është me dhonë. Nuk ke ka sevapin e kurbanët asë njerë, takikas. Qartë hoqë, kemi telefonatën në radhës në pritje, ne inkuadrojmë pa humë bërkohë. Salam aleikum. Aleikum, sa. Kur dhërani? Në një vlau musliman dhe kërkova prej hoqës në një pytje nëse kërë i vlau për një vlau që të mështë ka nevoj për mërtu me një vajzë si në qërë dhe bëshme musliman dhe ka kishë pas mundësi e tash në me gjithë në usa që shpëvje kje? Po Në regullo, falim dhejtë për telefonat, së të ruhet. Po s'ka drejtë, këtë njeri pyjtë, s'ka dërtë, ma, s'ka dërtë, është drejtë t'hina. S'ka zotë kështu që dëqme, njeri ju ka nevoj, këtë për vetës e për dykush tjetër, për dë një vajzë dhe na pyjtë njeve, mas dim një diçka në këtë fushë, këtë drejtë. Kështu që kjo është në regullë krejtë. Ndëruar nuk kam diçkanët që mojë të përëmdoj ty, apo ati miko të tëndë. Nuk kam. Nuk mirëm e këtë qështje. Heshë nuk mirëm e këtë qështje. Di që është mirë, se valë, punë e hajrit, me më sitnu, thëjnë teknikët në rafshën e Kosovës, mi më sitnu, mi bashku, mi martu, djemë dhe vajzat. Por se dohet kohë, dohet angazhem, dohet në qitë të lashe. E unë se kam asë njëtu. Andaj nuk munde, më bënë halal, se s'kam kurgjë konkret, s'kam kurgjë. Allah shpëleft hoqë, të ndëruar shikues, të shkoha për një pauzë të shkurtër për të rikthyer në pjesën e dytë e misionit, ju qëndroni me ne. Të ndëruar shikues, jemi në pjesën e dytë të emisionit Rruga Ndriçuar dhe ne vazhdojmë të mirëpresim telefonatat tuaja dhe pyetjet tuaja që keni për Hoxhën e Ndëruar. Atër Hoxhë, ne po vazhdojmë leximin e pyetjeve dhe pyetja e radhës thotë, çka është kopari dhe si është dispozita e tij në Islam? Kopari është një shumë para, një vlerë pasurije, e cila ipet vlerë e qmimit, e cila ipet për balë malët të blerë,
për balë qeras, nëse mërë që ka me qera, për balë të ndonjë punë që kemi kry, e jep një piesë. Qysh është njohur në popull, për shambull dhe mërë një shtëpi me qera, ose mërë mjeshtër një shtëpi me punu, e që bje të shkë mundën e vetë për jep me qera, me para. Dhe për me qenë më i sigurt në këtë kontratë, e lyp një sasi të asaj shumë që janë marrë veshmete. E që poble që anë ka parë. Pastaj, nëse kontratë rësohet, kjo shumë është pjesë e çmimit, pjesë e parave të obliguara. Nuk është shtesë, dhe është në regullë që dhe gjo. Për shambull, e ka marrë një shtëpi me qera për një vit, me pagu ka 200 euro, i bje 2400 euro. Dhe ja ka dhanë kapar, apo aja ka li prënari që i qeras kaparën, 100 euro se 200 euro. Kë nëse e plecenat kontrat, e kryen, që të 200 euro i pakohen për shpimit e përgjithshëm, apo futen brenda dhe kë ka nëvemi dhamet e 1400 euro. Por, dhe i rëtë është në regull, së nuk ka asë një problem. Problemi në shfaqet, në fiqë, po flasë për mësillet fiqët, problemi në shfaqet nëse prishet kontrata. A thua valë, ka të drejtë me i marë që ato pare, prënare shtëpi që ka lëshu me qëra, prënë këmi jeshtërit që të ka marë me qëra, të ka je godit me te, me ndërtu shtëpinë të tjirë, a ka të drejtë me i marë ato para, apo nuk ka të drejtë. Shumica ulemave, djetarve islam, duke futur Hanefit, e Malikit, edhe Shafiit, mendojnë se nuk ka të drejtë me i nalë të pare. Dohet me këthi ka paren, me këthi prënarit vetë. Imam Mahmedi, Allahu pas më shëruar, nga ulema të vjetër, por i kemi edhe disa ulema bashkohor, thonë se ka të drejtë me nalë kaparën. E që unë e përkrakit mendimin e fundit. Duke preferuar mendimin e parë, por fetva në jepi edhe për këtë fundit. Pra më mirë është me marrë me mendimin e parë me këthi kaparën, ama nëse i nalë, haram nuk ka. Veçanti në këtë zaman, kur është prish mileti, se të jebë dhe kësh fjallën, e nuk e manë, e të lënë të virë, e të dëmëtanë, e të shpenzanë, e të ngarkanë, e tjerë të prish një kalablak projekte, e plane, pas parë nuk jebë. Thjeshtë, thëtë, kjo është përzjedhja jemë, s'po du marë, s'po du me marrë me banurat shtëpi të andën, ama ka parën. Ose këmi ishtë të reke pritë dy avdit, tri avdit, ose të ka pritë e ty, ama ka thonë një këse një ka parën, se ka thonë. Për së dëmë të vë njëri jonë. Fa arsia pëse ka ndalu, kanë thonë, sepse është marrje, parave, pa hak, pa të drejt, pa mund, pa njërës. Marrje, pasërisit, tjetërit, pa njërës, pa mund, është pa lijuar. Kështu kanë thonë. Andaj, nuk banë. Por, hambelit, e lijojnë, Allah i pas më shëruar të gjithë, dhe në mendoj që
Se që me ndohë që që jepin këtë vetë fatë, disa djetarë bashkohorë, unë me ndohë që ka parën, lejohet me marë, duke preferuar që mësë me marë, por duke lejuar edhe marë. Allahu ahlem, Zotë dhe mësë mirë. Allahu shpërlehtoj, shikojmë a kemi telefonatë në pritje. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Urdhërani. Allahu shpërlehtoj në senat noqë. Amin, Allah është për lehtë e juve. Po të një dy pyqe, po që këtu koronën për e lezojnë, kena mësu që në shkrujnë është dhe të sevapë. A është sevapë njëtë kur je tonë përmenç, për shamur, në suhur në lëpekare të përmenç. A blenjë që atë shkrujnë që i këse kësën përmenç njëtë, a veç kur e lezojnë? Regull. Për punë në sevapë, po. E dyta, a lejot më mirë në kryptovaluta? Me shqitë, me home play e lirë, kërtë një kurët dhe me shqitë e vetë. Në regullë, falem dhejrë për telefonatën e ndërruar. Salamu alaikum. Aleykum salam, Allah i ruajtë. Salamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu. Me kryptovaluta, Allahu alem, lejohet. Pa thëmë Allahu alem, sëpse më parim Zotit din, por edhe për faktin se ka shumë ulema, fukaha, të cilët e ndalojnë. Por ka dhe shumë që lejojnë. Unë për vete nuk shëf argument fort, për të ndaluar kryptovalutën. Nuk shof. Fundja, ne jemi të shku krejt bota komplet drejt asajna. Mas pak viteve, do shta një dekad, do shta pak ma shumë pak ma pak, pjesë e madhe botës, nuk kanë me pas para në dorë. Pare me prejkëmi letër nuk kam. Ska. O para digitale, e që këtë qënë kryptovaluta, ose mbesën për një kohë para të letërës, po të ndorë se shas një heqë. Sepse duan që për postier, faktorve të tjerë, duan të fortit që ta kenë në kontrol gjithë cent të krejt qytetarëve të mbarë njerëzimit. Po ashtu duan që detyrimisht me zarmisht i njerëzit të shesin e të blinë për njët banka. Tani banka e mërë haraqin të nëhamt edhe përfitojnë ata vetë. Parës e shësaj, pra me ndojnë që me kryptovaluta nuk është ndaluar më marë. Pyetja parë cila ke? Është sevapi njëtë kërë lexojmë Kur'an si për mend, si kur nga mësës. Sevapi njëtë për 1/10 shkronja është, po. 1/10 shkronja, po. Ama, në përgjësi kur themi, ama sevap është me lezue Koranin, apo me thonë për menësh, kjo më varët, por në përgjithësi, me lezue është ma sevap. Mund tjetë ma sevap për menësh, kur të mësejsh, të përseritësh, dyrësa të fërcësh kokë. Ose e përserit për me thonë para gjematit, ose i hafos për mësë më harru. Për ndryshe, thjesht po du me lezu një hatme, po du me lezu surat e lëbëkare, po du me lezu surat i Yasin, ose gjuzin e funit, ma se vap është me lezu. Nga se, edhe shikimi e ajeteve të Koranit, ka
ka savap. Edhe shikime jetëve të Koranit, shkruhet të Zotë i savap. Po. Qartë hoqë, kemi telefonatën në radhe, se pranojmë. Selamu alikum. Selamu alikum, apo të gjohemi? Alo? Si duket telefonu se nuk na të gjën hoqë, ne vazhdojmë me leximin e pyetjeve. Pyetja radhësët, selamu alikum hoqë. Mishë kur po vinë, baba nuk po i lenë me pi duhan, thëtë mrenda. Mire, ba, mire, rritë. Po i shtim për dhëtë me dalë jashtë, dhe kjo u boshak që mishë së përna vinë shpesh. Për jashtë në rëmet e për jashtë. Në rëmet. A bon për thëtë me i lanë ka pak me pi mrenda, se po dojna me metë pa meqë. Wallahi, mirë, ja, pa, njëra jo rritë, zotë, në gjenet e qoftë. Ha, mishtet mas pak në pas kulturë. Dohet me pas respekt ndaj e ata, a i kanë miqë këta, a veç këta i kanë ata. Nëse dhe ata i kanë miqë këta, ata, a dohet me respektu këta, nuk dohet me respektu. I dohet me respektu. Qëfar respekt e pa bëmë kërëse mytë me duhan? Ku është e respekt? I jësët. Shumë mirë është ka bërë baba, ne i rajo rritë. Dhe ju dojnë, e që mojnë, ata vinë, nuk e dhrohen, po dohem rana nuk pinë, pinë jashtë. Babajt nuk i ndalë me pi dohen jashtë. A i ndalë me pi dohen më randa në shpinë, ka nakt vetin, le dalin jashtë në barë, le të pinë të le të kthehen. Shumë mirë është ka vepronë, zote, rrët vesh le të vazhdojnë qështë të njëra ju rritë. Allahu subhanehu ve te, fitja radhësat. A obligohemi kur e shesim shtëpinë ose ndonjë tokë me i pyet një herë fshin një të përreth? Nuk obligohemi, por është preferuar. Është preferuar, se është ti pronari i mallit. Është preferuar, është kulturë, është edukat, është etik, por nuk është detyrim. Qartë, kemi një pyetje pak më gjerë, thëtë si duhet të jetë besimtari gjatë dimrit? Gjatë dimrit? Pa. Besimtari gjatë dimrit, ndoshta nuk e di që ka për qëllim, por ata që përmendojnë e për e them, duhet të shfrytëzoj dimrin për me falë namaz natën. Dimri është dhëratë e madhe për muslimanët që të shfrytëzojnë natët e gjata për ibadet. Më të shumë falë namaz natë. Dimri është shkelqysh më të shfrytëzuar për agjerim të ditëve të shkurta. është shkelqyshëm. është shkelqyshëm për me bo kaza. Ato motra, nana tona të gratë, të cilat nuk kanë mundur, ta agjerojnë këtë Ramazani për shfarë dërësue qoftë. Dimrë është shkelqyshëm për punëtorin, të cilat tanë verën nga mëngjezi dherën në bramë e në fushë, në punë. E dimrit janë duke pëshuar, duke nejtur, s'kanë punë, anda e shfrytëzojnë kohën për punë të hajrit. Kështu që dimri ka shumë hajrë, si kohë për flasëm një natyre, kështu do kështu është e pytja, ka shumë hajrë. Ka hajrë edhe në shkencë, ata që mirën me shkencë. Për shambull mu e dimri më bënë hajrë shumë, për edhe kolegëve të mi besetë shumë, të shumë dve, sepse sabahën nuk është nëra 4. Nuk e në ora 3, nuk e jetë si e në ora 11, e me fletë 4 orë natën. Pastaj dëtërimisht me rama sabah, sepse nuk jenë gopë gjumë. E dimrit, sa dëvën me ra, prapë ki kohë bëllë me fletë. Dhe kërë gjohësh për sabah, i pëshushëm.
dhe shfrytëzon shkencën deri në drekë apo afër drekës. E pastaj e shfrytëzon edhe pas ditë. Madje shfrytëzon edhe pas sasisë. Dimri pas sasisë mund i bën minimumi 3 orë, 4 orë punë. 3 orë, 4 punë, 4 orë punë pas sasisë. Një 4 orë punë pas sabahot, 8 orë orari plot, hala së bë drejka. Kemi të pej drejke, deri një asike një 7 orë mas pakët. Ta 7 orë, dyse një marrët, me shërzonja 3, i bënë 11 orë punë. Edhe ata leht, nuk është ekstrem kë. Sepse mazreke ke pasko me pëshu pak. Po dhe me humar pak bëkë, një orë gjysë. 10 minuta namazin e falë, dhe i ke bo minimum e 11 orë shkencë. Dimni ka shumë të mira. Shumë të mira ka dimni. Ashtë rahmet e Zotit të bare kjo tajla. Po. Allah shodit hoqë, kemi telefonatën e fundit për sotë, unë ka dojmë në studio. Salamu alikum. Salamu alikum. Alikum salam, urdhërani. Allo? Po, po ju dëgjojmë, i lutëm janë dalë një zënën televizorit. Kam një pytje për hoxha. Po? Shoqja ka vendosë spiral, edhe në më thot është nuk pa më gjatë dherën e fare. A dohet me bo namaz regullisht, apo ka ndë një ditë që dohet me ndërprej. Edhe pytja dytë, rrëth kazos agjerimin. A bon me bo për shambull komplet mujnë me agjerim? Këtu kënë zi pyke. Këllë më rejko. Kaza? Po. Po. Në regon të falim dhe i shumë, zdo t'i ruajt. Të rruqë. Nëse ka gjak dërdhje, qëhet që regullim. Dhe kalen në dispozit sahibu l'ëzër, e që nën kupëtën do të marrë avdes për shdo namaz. Me preshtim, kur të vinë ditët e veta që ka të përmëshme, atëherë konsidero të papastërt, e ndërprej namazin, ndërësa të... ndërsa... Këtë pyqet dytë... Po, a lejohet me bo kaza? Po, në kazava gjerimit një mujt dit, se për këta gjerimit një mujt pëllot, nësë është në file, nuk preferohet. Ka për ulemat se leve që kanë bo, për në shumë pak. Se shumic, absolut, ulemat se leve, nuk e kanë preferuar me gjeru një mujt pëllot, zera zera të pëllot. Pashkëputje. Pashkëputje. Dhe këte vërtetën hadithi Aishës, që thëtë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, nuk e ka plotësuar as një muaj të plot agjerim për pas Ramazanit. Dhe nuk ka muaj që ka agjeru ma shumë se sa në Shaban. I një të hadith. Pra pejgamberi s'ka plotësuar as një muaj. Dhe kështë mendimi shëmisë së ulemave. Me gjithatë, është një mendim tjetër, se bërë me plëtsu me qënë një mëjtë Ramazan, një mëjtë të agjerim, për qëfë, gjithmonë për qëfë vëndëtarë, si fjallë e mëjtë më dhej. Por mendimi fort është, dohet me ndërprej. Pak dhe të bile me ndërprej. Kjo kërë vëndëtarë, nësa kërë ka për kaza, e që është i tjetër është. Atëherë bërë pa problem. Një mëjtë Ramazan e ka, bërë që, e bën një mujt kaza. Le qëllë në hanë, le qëllë në djelë, qëllë në fillimi mujt, funi mujt, misi mujt, nuk ka probleme që e punë. Për pas për qëllu bajram, të të prish natyresht, ose nëse është teme, nëse ka të ndaluar me agjeru shkak të traditave të sajna mëjore, natyresht dieta e mujtë të din këtë punë, për ndryshe, një mujt dit i kanë me të bërë që agjera një mujt dit. Sepse agjerimi, kaza, i ka dy mënyra. Ose e bën kaza dit për dit, në gjithë, sa dit kanë me t'i bën kaza?
30, nështë atë 30, që vje mu i plot, ose i bën kaza zigzag. Agjeron vikendeve, agjeron të rëntajte, agjeron një avdhët dit, një avdhët ki pëshim dimërorë, se ku di june. Pas të e mas një mujdit agjeron një 4-5 dit tjera. E kështu me, që është dënë vetë? Allahu ka dhënë hapsir, liri, mundësia ti që ka agjerimin bërq, me zgjidhë, apo dënë rënë, apo dënë ndërprerje. Allahu alem. Qartë hoqë, me qënë se kemi edhe pak minuta kohë, po e pranojmë dhe një telefonat që kemi në linë. Salam alikum. Wa alikum salam, wa rahmatullahi wa barakatuh. Ordërani. Pra që dhe një vla për gjemonia, e kam një pyqe për hoqën edhe ju përshëndes mas pajtuj dhe hoqën, jenit me këndushëm, Allah ishë përblef për mundin dhe kontributin e juaj. Amin, Allah ishë përblef të juve për ju të zërë. Na jemi tashti në mërgat këtu, kemi tashti këtu festet e fund vitit që i thujnë do i emnojnë me emna, do i emnojnë pa emna të firmë, se kështu më rrallë, po qëto që i emnojnë me emna që i festojnë, i bojnë njës bashkë, i thujnë edhe për festimin e Krishtlindjeve, dhe me thonë. Ja kanë kanë jam, a në lejohet neve këtu të arsijem pjesmarë ty në të firma me shku në këto festa, apo në këto festime, si i bojnë bashkarisht firmat, se kemi mendimet ndryshme këtu edhe pe hoxhallarëve tanë, kështu që ati me përforcu pak ma mirë i shkon, kjo është i pyta ime në qarë. Ku me shku, ku me shku? I bojnë këtu firmat fot vitit dhe bojnë kanë do festa, ato festa ka edhe halal edhe haram. Sabër, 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 së gotë. Hajde. Ku me shku, a shkojnë një restoran, e ullën po. Bashkë, po së gotë, është të sharëje. Sharëje pytjen. Sharimi pytjes është gjithë përgjegje për mu. Të e sharu pytjen ti, onë e shtinë krytë tak tak, edhe bëj gati. Ashtu shkojnë prapi hillimit edhe. Po pra, shkojnë anë një restoran, në thirën 200 punëtor, 50 punëtor, hajna, pina, dhe co e drejtore atje shefi, edhe në tërështë, edhe aurën fesën atyne që kanë, po edhe fletë për të rriturat, për, apo, për shambull. Shumë, shumë vërdet, pa mdo këtë ti ke përjetu këtë njare, ashtu është qështë patu, të që u qështë. E po, përjetu se kam shqyqirë zëtët, po e di që shkanë. Se përjetu. Shumë e pas përjetu. Tamam, tamam, po. Tamam. Në regull, të majmë dhejtë për telefonatë, të të marrë shpërgjë zingarë. Këtë dalë, qofë që shumë në shirën dhe rëmë në latë, dhe zëvë gjemë keni shumë shumë selamë, selamë alikum. Alikum, selamë alikum. Përëm dhejtë të shumë. Para që thadë jenë të mërkullushme, në asjetë mërkullushme, nësë në hinve që janë hoj, për thuj, në shala jena peq aty në që mënur me kanë të mira, dhe nuk jem të mërkullushme. Po, në shala zëtë në bënd të mirë, o zëtë. Në shala Allah në bënd të mirë. Faleminderit se dhe që tjetë për kompliment. Këtë dërtë e kanë mëslimën, ta shfun e vitët edhe pak vije, mujnarë shumë e kanë këtë dërtë mëslimën, edhe dërtë i madhë, është dërtë i madhë, nuk është dërtë i vogël. Për ata dohet më sharu, qëka asinojna? Asinojmë në për më shkut, në morën tonë atë qojnë ku? Në faltore. Faltore. Me festu, me bëj badet atë, për festë atyne, jo ty. A, e kam pacare? Jo, se ki pacareve që është mirë se në falemderit, shumë respekt për juve, për smivi. Jo, më që farë faltore? Ata shkëm për veti, për të marrën ty. Por, në një restorant. E, kjo dalën. Sepse atë në restorant, atë, në fakt, nuk është këtë fest fetaraja. A është përmbyllje vitit, pra është elementi përmbylljes e vitit, po ja bashkan gjesin elementin edhe të festav, sepse edhe është pëshim, vinë festa dhe kanë pëshim i mbyllën, ta një 15 pra fërse është, ose pak ma shumë, ose pak ma pak kanë pëshim, dhe më thonë dhe 20, 21, 200 dhe tërë, dhe 4, 5, janar pra fërse është. Dhe të dikon? Varët është për kompanive, për shkolla, për institucionet të ndryshme, se këtë përëndime ka këtë sistem. Bota krishtere e kanë këtë sistem, e që bota evropiane përëndimare. Pra, e bën për mbyllën e vitit, e ndëllidhë me krishtendela, dënë të falendrej pëntort, po edhe se mërë njohin da i tyre, që ka qenë vitës kësat shumë, ose këta djune, ja bani drejkë.
punëtorëve. Këtu nuk ka të keqe me shku, kur që. Ska të keqe kur që, ty sens të pengane kur që, të thëtë, jena në prakt festave tona, këshëndelës e vitit të rja, që thëtë nuk ka me rëndësie, u aure ju e festat e tjurë, sen të të pengane, punë kur që. Sens të pengane. Vetëme sen që mund të pengesht, ulljan të avallin kër ka pjallë kalike. Për nëshë këtë tjera, nuk të pengoj. Nuk të pengoj. Andaj nuk do të me bëjë shumë të më dha, këto sene, fërë të më dha. Nuk të obligoj, nuk detyrojnë ata. Funja dhe këto, se kanë pasare me shku, po ndoshta është më mirë me shku. Apo nga një herë mësë me shku jetë hatëri, ndoshta, se cilë e vlerësen vetë. E vlerësen vetë. Allahu alem. Hoqë Allah të shëblit, të falendojmë për kohën që këndo me neve, të ndëruar shikues, kjo është fundi këti emisioni. Ne miru takofshim në emisionet tona të ashme. Zoti ruajt, wassalamu alaikum wa rahmetullah.